Horoskopi për ditën e enjte, 30 dhjetor 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian paolofox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Dashi, çdo ballafaqim që keni karakterizohet nga një forcë energjie dhe qëllimi. Cilësia ndër veprimeve do të përmirësohet në mënyrë dramatike. Madje do të takoni një person që do të revolucionojë jetën tuaj në dy aspekte, financiar dhe shpirtëror. Do të shikoni më mirë karakterin tuaj dhe kjo do t'ju ndihmojë të merrni vendimet e duhura në jetë. Duhet t'i përdorni këto mundësi që të kuptoni më mirë veten dhe të zgjidhni një sër çështjesh. DEMI. Jini të ndershëm me veten tuaj pasi kjo është zgjidhja e vetme për të dalë nga situatat. Mos hezitoni të bëni atë që doni në vend që të sakrifikoni dëshirat tuaja për të tjerët. Mund të çoroditeni për të vendosur se nga do t'ja nisni, kështu që vendosni prioritete. Binjakët. Nesër jeni më shumë emocional se herët e tjera. Kjo ju bën më të paqëndrueshëm para të tjerëve. Në punë në fund të ditës do të jeni shumë të lodhur për shkak të presionit. Mundohuni ta ndani punën mes kolegëve. Duhet të kuptoni se kufit janë shenja një marrëdhënie të shëndetshme. Mos kalo hapësirën personale të partnerit duke u justifikuar në emër të dashurisë. Gaforrja. Mos lejoni që letargjia të prish ditën tuaj nesër. Mblidhni të gjithë energjinë kreative. Duhet të punoni për të vënë harmoninë dhe balancën në jetën tuaj personale, sidomos për sa i përket shëndetit. Injoroni shpërqendrimet rreth jush dhe përqendrojeni vëmendjen tuaj në ato gjëra të cilat mund të prodhojnë diçka konkrete. Luani. Do të shikoni se pavarësisht sa praktike dhe ndihmuese janë sugjerimet tuaja, njerëzit vazhdojnë t'i hedhin poshtë. Në fund të ditës mund të ndiheni pak të frustruar. Mundohuni të ndryshoni mënyrën se si prezantoni idetë, në mënyrë që të shikoni rezultate më të mira. Virgjëresha. Jini të vendosur për të marrë fajin për gabimin e një shoku. Mirë po duhet të mendoni mirë pasojat. Bëhet fjale edhe për çështje ligjore. Një ngjarje e rëndësishme do të ndodhë çka do t'ju bëjë të kaloni një eksperiencë të paharrueshme. Peshorja. Do t'ju ndodhë një situatë ku ju do të merrni një rol të drejtë për drejtë dhe proaktiv me të. Mund të duket e vështirë, por ju keni kapacitetin që ta zgjidhni në mënyrën më të drejtë. Pasi gjithçka të përfundojë, njerëzit do të impresionohen nga roli yt. Akrepi. Jeni në gjendje shumë të mirë dhe plot inspirim. Mendja ju punon në mënyrë aktive dhe ju simulon që të vini me ide e strategji të reja. Kjo ditë mund të jetë shumë produktive për ju. Gjithçka mund të dështojë nëse nuk merrni në konsideratë shëndetin. Shigjetari. Duhet të kuptoni se të qeni ti burgosur i së shkuarës nuk ju ndihmon në asnjë mënyrë. Duhet të mësoni mësimet e të kaluarës, por duhet të lini të kalojë. Nëse kuptoni këtë, do të hidhni një hap gjigant drejt zgjidhjes së disa problemeve tuaja me të cilat jeni përballur në jetë. BRICJAPI. Një person afër zemrës suaj po përballet me disa probleme dhe ju duhet ta dëgjoni. Shanset janë që ju të përfundoni duke u bërë të padëruar me problemet e këtij personi, por duhet t'i shprehni mbështetjen pa kritikat. Mund të ndikojë në një shoqëri shumë të rëndësishme, madje edhe tek një marrëdhënie. Ujori. Çdo gjë duket sikur do të bjerë në vendin e duhur, kështu që suksesi do të jetë i padiskutueshëm nesër. Mos merrni risjen nëse nuk shikoni mundësinë në thellësi të problemeve. Një ndodhje e papritur mund t'ju kapë të papërgatitur sot. Peshqit. Duhet të rimerni në kontroll jetën. Ndaloni së shqetuari për ato çfarë thonë të tjerët. Në vend të kësaj ju kërkohet të vetë analizoni se çfarë kuptoni më mirë. Nevojat dhe dëshirat personale dhe kështu mund të arrini në një konkluzion objektiv. Bëni kujdes në mënyrë që vendimi juaj të mos lëndojë asnjë person tjetër emocionalisht.